shumë interesant. Profeti Muhammed a.s. dhe njerëzit që kanë qenë me një bosht, me një shtyllë kurizore morale, si bëjnë të gjëra jashtë islamit. Jo më bëjnë njëri u t'i bëjnë brënda islamit. Ku i zbriti shpallja, i tha bashkëshortjeve, ti e ledhaton jetimin, ti e për gratë varfrin, ti ma lidhët farefisnore. Ka e njëri i shkëllqyshëm, nuk të gjenë dëmi ty dhe nuk sprovohesh me të shkatru. Waraka ibn Neufel, që shkoj bashkëshortjeve të bashkë në profetin, qëfar i tha, tha popli jot do të luftoj. Ani, ka i pytje, po është i pytje ma dhe i këshu. Pse luftohen të mirë? Në më thënë, Waraka ibn Neufel i tha, ishe djetar, ishe studiu, librat e shenjë më përpara. I tha, Ahmër Muhammed, të kisha qenë një ri, do të ndimoja kur do të luftoj popli jot. Tha, mu të luftoj popli, mu më du në gjithë. Se do më luftoj. A, tha, s'ka ardha s'kush me atë që po vjen ti, vetë se e kanë luftu njerëzit e këshi. Në qabi ishin 360 idhuj. Profeti Muhammed thoshte, La ilahe illallah. Tha, thote, është një. Kjo ishte përplasja parë. Ato këshin njerëzit, me kalimin e kohës, këshin vendos në qabe 360 idhuj, për t'i bo qefin fiseve, që gjithë se cili fis t'kishte ka i zot, që mos thot ajo është zot, jot, kjo është zot im, po gjithë se cili u krenote me zotin e vetë. Kulminacioni ignorancës. Tani po vite një me emrin Muhammed, që i thoshte këte ju e keni gabim, kurse e vërteta është që sëndosi suprem, kryusi juj, i imi dhe i gjithë botës, i atyre që kanë kalu dhe i atyre që do t'vinë, është vetëm një dhe një vetëm i qofshim fare. Kjo atyre i prishte biznesin. Se çdo fis vite dy herë në Mekë, gjatë vitit bëshin biznes afër Kabës. Dhe la ilahe illallah, Zoti është një dhe një vetëm, ishte automatikisht larg për ta kuptuar paria në atë kohë, sepse fitoheshin lek me shumë zotra, nuk e doheshin një si zip të gjosë, sipas konceptit atyre. Ma e rëndë se sa kjo, ato ishin drejtuesit e vendit. Tani kishte një tjetër që thoshte Muhammedun Rasulullah. Dhe i thoshte unë jam Muhamedi i dërguar i tij. Kjo ishte më katastrofë. Sa ato thoshin pushtetin e kemi ne, lekun e kemi ne, paren e kemi ne, ti na thu duhet me të ndjek ty, çfarë thush ti, duhet me bën ne. Edhe e luftun. Nuk e mbanin dot mbartjen e mesazhit la ilahe illallah Muhammedun Rasulullah. Se nuk e kuptuan, se nuk ishte shoqëri e mbartur mbi vlera. Profeti Muhammed a.s. po vitën me vlera, kurse ato e kishin Zot lekun. Profeti Muhammed a.s. po vinte me një sistem të nivelit shumë të lartë njerëzor, ato kishin Zot pushtetin. Asnjëherë s'u kuptuan. Përveç pjesës së atyre, një pjesë e madhe, pastaj kur u sqaroi Islami, ato u bën musliman, po flasim fazat e parë. Dhe luftuan profetin Muhammed a.s. shumë. Edhe profeti si një mal i madh në njetin dhe qëllimin e sinqert për t'i bërë njerëzit me lejen e Zotit gjithmonë në më të mirë. U mundun t'a thynë, nuk e thynë do. Shkoj njëri për i tjere i tha, Muhammed, se u mlodhe dhe thanë, qëfar ka kjo? Kjo më duket se nga që kemi më shumë lek ne, do me bo si reformator. Duket se ka i natë se pushteti e shkenem, duket se do të bëhet pjesë e pushteti. Apo ndoshta, mos pëlqen femrat e përja gjem do pësin ke femrat. Tekstuarisht. Dhe njëri mëj menqër i për tyre e shkoj, si e Muhammed, si a kalove, a jeni mirë, si dukeshe, a vash duke bo Muhammed, në fund fare pare se mu ngret nga biseda, i tha, themi gjë. Buri dheut tha, kshu, i foli popullorshe, tha, buri dheut, që ofse do në pushtet, kemi vendos me të bo nga më të pushtetshme midis nesh. Qofse do më fare, do t'japi majsë sa ti të knaqesh dhe më shumë se shmendon ti. Qofse ke botë pasionesh për femrat, për gjërat, ato i ke. Qfar dush, vetëm mbyllë këtë muhabet tani se nuk mund të vazhdojmë. Për la ilahe illallah, Muhammed Resulullah, për Islamin. Po veti Muhammed një fjari ka thonë. Tha jo këto që më thet ti. Po si kur djelin ma vendosin në djathën time dhe hanën në majtën time, unë do vazhdoj misionin që më ka vendosin madhis. Pra, në veçan ti,
jo gjithë musliman se është e pamundur, por në veçanti njerëzit që shpjegojnë fen nuk mund të jenë në tjetër kohë dhe matrapas. Njerëzit që I shpjegojnë njerëzimit fen nuk mund të jenë matrapas. Ose duhet ta lënë misionin e shpjegimit fesë të merren me gjëra të tjera që nuk I përkasin fesës. Zoti e sprovoi dhe ato doishin me vrap. E sprovoi dhe pak më shumë kur I vdiq xhaxhaji I tij dhe bashorti I tij. Kishte një bashortë të shkëlqyeshme Hatixhen që u donin njerëz zakonisht shumë dhe kishte një prejë shpirtërore shumë madhe. Ajo I vdiq. E mbronte nga fiset e tjera dhe xhaxhaji vetë Butalibi edhe ai vdiq. Dietarët kanë thënë pse në të njëjtën kohë kam dek shumë afër me njëri tjetrin për t'i treguar I madhi Zot që Muhamet ty nuk ndihmon as gjendja shpirtërore e bashortes, ty nuk të ndihmon as xhaxhaji që të mbron, ndihmën e ke totale vetëm për me. Mos ki më rak më për këtë punë. Mos u mbështet, nuk ke nevojë ti më u mbështet ke njerëzit, njerëzit janë vetëm sebebe, mbështetjen totale e ke për me.